Shumë mirë. Shumë mirë, sa vajz me fat, kalofsh mirë në Kosovë. Faleminderit shumë, kalofsh mirë dhe ju, shihemi. Mirë pafshim. Va, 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 va. Hajt tash bënë ju pa tekst që shtu një... Këmë harru. Okay. Kështu. Ti gjemile me këto. Hajde. Si jeni, a jeni mirë, unë jam e Dona, nga Tirana. Përshëndetje, Dona, unë jam Vesa, nga Gjilani. Si je? Mirë. Ku është kë? A, dhe kë është mësusi i Bislimin që e këm pagu. Pagu, boli. A, e të është më ho? Ha? Që vetëm në të është? Ti, a të thujtë, të qatë duke? Po, falni, kanë bëheni një vdisejë. A të paskela dru babi të shumë, a? Qa? Paskela dru të babi të shumë. E ka qike në përshirët.